Që pyetje e kom prit, pesi ja kom nis krejt kësaj platforme, e kom prit hastret, dikush ma bon një pyetje se lidhet me këtë temë. Situata e Kosovës për momentin është shumë interesant. Historianët e akademikt nuk janë referencë neutrale. Dikush që është akademik ose historian, ose punon për universitete, ose për shtet, ose për naj që thonë jo centrale shkencor. E krejt ato paguhen prej shtetit. Do të thonë ekziston një interes ose politike ose ekonomike. Historianët edhe akademikt në këtë aspekt të identitetit Kosovës nuk mujnë më konë burim neutral, do më thonë sipas kuptimit e fjalës neutralitet, ata s'mujnë më konë neutrale. Se karriera atyne është e kapt për mendimin e tyre, e shkencën, e punën e tyne, se ata e publikojnë. Në qatë moment se ata e thojnë diçka që nuk i konvenon nashta ministrisë ose partijeve politikone, ose e hupin punën, ose i zavencon dikush, ose thjesht e ndrojnë mendimin për mos më pas nevojë me o ballafaqu me shtresin e nashta humbjes drogës, cili është stres shumë i madh në Kosovë, se me hup një herë një punë është shumë zërë me gjithë punën tjetër. Domethënë, akademikt edhe historianët e Kosovës ose krejt ata që merren me historinë e Kosovës nuk janë referencë neutrale në këtë aspekt. Plus, krejt këta akademikt e historianët përfitojnë në mënyrë financiare prej mungesës qartësisë këtë temë. Domethënë, se s'po di ç'është më shpjegu saktë, veç fakti që na jem dyshim, a jem kosovar, a jem shqiptar, është diçka për cilës mund është fitu në mënyrë financiare. Se non-stop ka më pas nevojë për konferencë, për debata online, për intervista, thjesht punë, thjesht më mirë me këtë temë. Në qatë moment se na jem qartë në këtë aspekt, nuk jem më ndëshime, e dim se jem kosovar, shumë njerëz s'kan më mujt më përfitu dëshimit tonë. Shkruajnë libra, inxhizojnë dokumentare, bojnë filma, e pika e tretë, historianët edhe akademikt punojnë në mënyrë shumë të karalshëm. Identiteti edhe jeta e përditshme është diçka që ndodh shumë shpejt. Sidomos pesi u zhvillu digitalizimi, nuk ka më kërkosh kohë më mirë me 400 faqe identitet, ato derisa të shkruan, ndoshta i shkruajnë 10 vjet, limo derisa të shpërndahen nëpër popull, derisa të rritet mendimi e pranimi e një identiteti të ri. Më thonë akademikt edhe shkencëtarët historian nuk janë çat shpejt sa shpejt zhvillohet identiteti. Sot është pyetja se para 20, 30, 40 vite, apet historiani e akademik kishin pas vlerë më të mëdha se ndoshta fjalët e mia. Po në kohën e sotit, në kontekstin e sotit, i ka hub vlera akademikt e historian, ose jo vlera po veçantësia. E pika e mram, për më fol për identitet, mu nuk më vyn një master ose doktor title. Unë e di çka është me undi si diçka ose dikushi. Unë e di që ndina one personalisht. E çka më bën mu më një shqiptar, e çka më bën mu më një kosovar. Nuk më vyn një historian ose një akademik, mu më kallëzu se kush jam. Unë e mbaj një sovranitet se as politikant, e as akademikt, e as historiant nuk e kanë këtë aspekt. Se unë më fol shlirë që ata s'mujnë. Unë nuk tutna a e hupi në status e as tender. Plus unë e kam një perspektive nashta pak më ndryshe prej shumicës, po apet e vlerëshme, se unë kam lind në Kosovë, kam shku në Gjermani, kam jetu në 26 vjet, po kam vendos më kthy e më ndërtu diçka në Kosovë, pej mranqit e ju pej jashtit. Mu nuk më kishte aku më fol çështë, nëse unë kisha jetu hala në Gjermani, kjo është shumë e vërtet, se ajo nuk i shkon autentike me fjalët e mia që po them. Se edhe në këtë jam dakord, nuk i takon gjithkujt më fol për identitetin e Kosovës, kur nuk je pjesë e Kosovës për momentin, e ju veç 3 javë në vet. Edhe një problem që e kanë akademikt edhe historianët është që e paketojnë këtë temën e identitetit në mënyrë çaq komplekse se popullata normale, domethënë ti unë se jetojnë një jetë shumë normale, nashta nuk lexojnë libra çaq shtrona, e kanë shumë zor me kuptu ato tema. Domethënë këtë ajo dije nuk i shpërndat çaq shpejt ç'ish po mendon ti. A unë që vi postoj këto videot e këto postimet në TikTok, në Instagram, në LinkedIn, në YouTube, kuptohet shumë lehtë për shumicën e popullatës, e jo veç për akademik, se akademik e historianët i shkruajnë librat për tjerë akademik e historian, e jo për popull. Libra ka 400 faqe për një temë që nashta shpjegohet me 150 video të vogla ka 10 sekunda. Unë merrna me këtë pyetje rreth identitetit të Kosovës. Të interesov? Hajde njekom.